Numrin më të lartë të infektuarve gjatë 24 orëve të fundit në qarkun e Korçës e kanë bashkia Korçë dhe bashkia Kolonjë. Numri i lartë, i cili qëndron prej ditësh në qark, ka bërë që Korça të jetë një prej qarqeve më shumë të infektuar në vend, ndërsa bashkia Korçës është vendosur automatikisht në zonat e kuqe, si një nga vatrat më të nxehta. Sipas burimeve nga të gjitha rastet, ka vatra të reja, por edhe raste kontakti nga të infektuarit e fundit, ndërsa grupi mjekëve po punon intensivisht për të izoluar rastet dhe për të shkëputur zinxhirin transmetues. Duhet kujtojmë që prej ditës së nesërme hyn në fuqi fasha e re orare për lëvizjen e qytetarëve, qarkullimin si dhe mbylljen e aktiviteteve. Qarku i Korçës numëron 759 raste aktive me COVID-19.